Qytetarët grekë janë drejtuar këtë të diel qendrave të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në parlament. Megjithatë, sipas sondazheve ka pak gjasa që ndonjë nga forcat politike të arrijë një fitore të qartë, dhe nëse mes tyre nuk arrihet dakordsi për një koalicion qeveritar, vendi mund të shkojë në një raund të dytë votimesh në muajin korrik. Në garë për të zgjedhur në parlamentin me 300 vende janë 32 parti, por mundësinë reale për të arritur pragun elektoral prej 3% e kanë vetëm 6 parti. Në sondazhet më të fundit, Partia Konservatore Demokracia e Re e drejtuar nga kryeministri Kyriakos Mitsotakis është para, por megjithatë, tragjedia e hekurudhore e shkurtit ku humbën jetën 57 persona ka bërë që ai të humbë mbështetje. Ai gjithashtu është përballur edhe me një skandal përgjimesh, ku shërbimi sekret përgjoi telefonata se Nikos Androulakis, kreu të partisë opozitare PASOK. Si arritje të qeverisë, Mitsotakis ka përmendur reduktimin e taksave ndaj bizneseve dhe individëve. Në krye të partisë kryesore të opozitës Siriza është 48 vjeçari Aleksis Tsipras, ish kryeminist, fushata e të cilit u përqendrua tek tragjedia hekurudhore dhe skandali përgjimeve. Për shkak të ndryshimeve të fundit në sistemin elektoral të vendit, që një parti të ketë shumicë absolute, ajo duhet të marrë më shumë se 45% të votave, çka duket e pamundur sipas sondazheve. Nëse asnjë parti nuk arrit të fitojë shumicën absolute, presidenti i vendit do t'u jap tre partive që kanë fituar më shumë vota, nga një mandat tre ditor secilës për të krijuar qeverinë. Nëse ato sërish dështojnë në këtë drejtim, atëherë presidenti ia cakton një qeveri kujdestare për të përgatitur zgjedhjet e reja që me shumë gjasa mbahen në korrik.